Tani, në radhë parë duhet të theksuar dhe sa herë që kemi mundësi të flasim për atë ngjarje, është një ngjarje shumë e madhe për Shqipërinë dhe për rajonin në fakt. Është nga të paktat raste ku të 27 liderët e Bashkimit Evropian vendosin të dalin jashtë Bashkimit Evropian zyrtar për të bërë një takim edhe kanë zgjedhur Shqipërinë jo më kot. Kanë zgjedhur Shqipërinë si një vend shumë pro-evropian, një vend i cili në fakt po luan një rol shumë të rëndësishëm për stabilitetin e gjithë rajonit. Kanë zgjedhur Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor për dhënë mesazhin e qartë tek vetë popujt të gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor se Bashkimi Evropian nuk do që kjo pjesë e globit të jetë në influencën më të lindjes, por të jetë qartazi në influencën e Perëndimit. Dhe të kemi mundësinë që dhe të gjashtë vendet, duke marrë Shqipërinë si simbol të këtij uniteti, të vazhdojnë të jenë bashkuar drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Mos harrojmë që samiti është një mbledhje pune të 27 liderëve të Bashkimit Evropian, pa ata kanë një sër temash të tyre për të diskutuar dhe nuk është një ngjarje që ka të bëjë me administratën shqiptare, le të themi nga pikpamja administrative, por ka të bëjë me realitetin shqiptar, me politikën shqiptare, me mjedisin shqiptar, me zhvillimin në Shqipëri. Dhe ka të bëjë shumë me tash me raportin që ata duan të evidentojnë në këto dashurmirësinë e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të hyrë në familjen evropiane. Mos harrojmë që bëhet në një kohë lufte, kur lufta në Ukrainë vazhdon të jetë një nga problemet më mëdha, është një nga problemet e mëdha që bota sot ka. Është një situatë që akoma nuk kuptohet se nga do të marrë drejtimin. Lufta në Ukrainë ka shkaktuar në të gjithë botën, por sidomos në Evropë, një moment jo të këndshëm përsa i përket vendeve të familjes europiane, përsa i përket inflacionit, rritjes çmimeve, me problematikat e gazit, problematikat e ngrojes, problematikat e energjisë. Pra, është një moment delikat i Bashkimit Evropian lufta në Ukrainë, edhe prandaj ata zgjedhin që të vinë në një vend që nuk është pjesë e BE-s, por për treguar që ato shtete që janë pjesë e dakordësisë me familjen europiane, ato shtete që janë pjesë e NATO-s kanë edhe mbrojtjen edhe përkujdesin e vazhdueshme të këtyre vendeve.